Pak pasi u publikua video duke puthur në dzëncën e tit në klasën e 6, mësusi nga Deçani, Valentin Selmanaj u arestua. Kështu ndaj 58 vjeçarit, mësuesi edukates fizike u caktua masë ndalimit prej 28 orësh. E sot ai doli para gjykatës, me që viktima është e mitur, seanca u mbajtë e mbyllur. Kështu ndaj ti u bë e ditur, se u vendos masa e paraburgimit prej 30 ditësh. E të shtatë ka siguruar dosje, në të cilën prokuroria ka kërkuar këtë mas, duke u bazuar në deklaratat e tre akterve të kësaj ngjarje. Viktima ka thënë se akti ka ndodhur pa pëlqimin e saj. Ndër të tjera, është deklaron se profesori e ka puthur në buz dyherë dhe këtë pa pëlqimin e saj. Këtë e ka muhuar i akuzuari, i cili pranon ta ketë përgdhelur, por jo edhe ta ketë sulmuar seksualisht. I dyshuar i pranën se është mësimdhënës i viktimes, e pranën se e ka përgdhelur, ja ka vendosur dorën e kuk, e ka afruar afër vetit. Kjo përgdhelje ka zgjatur disa sekunda, e ka afruar tek faqja, por e mohon sulmin seksual. Por, si pas prokuroris, kjo është bërë vetëm me qëllim të ikjes së përgjegjësisë penale. Ndërkohë, si thuhet aty, i akuzuari ka kërcënuar edhe dëshmitarin i cili njëkohësisht edhe e ka xhiruar gjithë ngjarjen. Dëshmitari deklaron se e ka vërejtur profesorin e edukatës fizike duke e puthur një nxënëse. E po ashtu ai me datën 8/6/2023 e ka puthur edhe një herë këtë nxënëse e unë e kam ingjizuar. Profesori më ka thënë ta shkatroj edhe familjen. Kërcënimin e konfirmoi edhe Shkodran Nikçi nga prokuroria themelore PS. I njëjti nuk jep këto detaje për rastin, por thot se kjo vepër penale, nëse i akuzuari shpallet fajtor, minimalisht dënohet me 15 vjet. Vepra penale për cilën ngarkohet personi pa nderur, dënimi minimal sipas kodit penal është 15 vite. Ndër arsyet e shqiptimit të masës së paraburgimit, është edhe mundësia që i akuzuari të arratiset ose të ndikojë tek dëshmitarët.